Doja të dija thotë se në sa raste gënjeshtra bëhet e lejuar. Asnjëherë gënjeshtra nuk është halal. Gënjeshtra ose rrena, që i thonë në dialekt tjetër, është haram, është gjuna. Njëriju ke Zoti është i arsyetuar derisa të bëhet gënjeshtar. E në momentin që bëhet gënjeshtar, ka një regjistër ke Zoti që quhet regjistri i gënjeshtarëve, Allahu na ruaj. Thotë pejgamberi sa se mburri gënjen dhe gënjen dhe gënjen dhe gënjen derisa të shkruhet tek Zoti gënjeshtar, pra tek regjistri i gënjeshtarëve, Allahu na ruaj. Në hadithin tjetër thotë, gënjeshtra e orienton njeriu drejt punëve të këqija dhe punët e këqija e çon njeriu në xhenem. Gënjeshtra është të thuash të paraqesësh një realitet që faktikisht nuk është ashtu siç e paraqet ti. Thuash diçka që nuk është ashtu. Të paraqesësh diçka si të vërtetë, po faktikisht nuk është ajo që ti po e thuash si të vërtetë. Gënjeshtra është haram. Thot Zotin Kur'an, e la la'netullahi alel kadhibin, mallkimi i Zotit do të derdhet mbi gënjeshtarët. Do të njoni, po mirë, përshem, ka rasti që një është keq, si shtaj baba, ta vejnë litarin fyt, përshem, është më abet tjetër. Ne nuk përflasin, por një është i detyruar, por një është i dhunuar, e tjerë, tjerë. Ne kështu në leotet e me mohu Zotin, qofse një të rizikohet jeta, ose mund të dëmtojnë, ka të drejt një stamp të zjedhe alternative në gënjeshtrës, apo jo? Po nuk gënjeu, halal i qoftë, ama po gënjeu, lejohet. Gjithashtu kanë bërë lehtësim në rastet e luftës. Në rastet e luftës, sepse lufta është dredhi, mashtrim. Ska në luftë, nuk më tjesh drejt për drejt. Është taktik, është dredhi, është mashtrim, është që të fitojsh luftën se bëhet fjalë për jetët e njerëzve që janë mbas teje. Lejohet gjithashtu kur bëhet fjalë me pajtu njerëz. Sepse pajtimi mes njerëzve dhe pajtimi njerëzve dhe rregullimi i zemrave të njerëzve është më i dobishëm dhe më i vlerësuar tek Zoti sesa problematika e gënjeshtrës. Ti i fletë falët mira për këtë, kur ta kote i thunë fletë mira për të, o sa mi frista i për ty, bide tha, unë e mi gatë shumë më ullë, o, tha, këj posim, po, pa edhe unë ullëm, i shko këti, ti i bo ma betë tjetër, a i ishte frista shumë mirë për ty, a i thujte, që unë vetëm se po të bojët rasti, po du më ullë, du më, dhe i sa i qopullu që ato ku ullën me njënë tjetën, gjithë se cili menon, se tjetëri ka fëllë shumë mirë për të, ka gjykuar shumë mirë për të, edhe u pajtun, në këtë rast nuk quhet më gënjeshtër. Edhe nëse i thonë gjuhësisht gënjeshtër, pa më ke Zoti, nuk quhet gënjeshtër. Edhe në rastin e luftës, kështu gjuhësisht mund quhet gënjeshtër, ama tek Zoti nuk quhet gënjeshtër. Dhe kemi një rast të tretë, që është kur njeriu për hir të familjes, unitetit në familje, ruajtjes së marrëdhënieve bashkëshortore, detyrohet ndonjëherë të gënjejë. Dhe kjo vlen për të dyja palët. Se dikush kujton se vetëm burri ka drejt me rrejt grun. Dhe ai shkret e harron që kjo fjalë që un po e them tani futet në YouTube, futet në Facebook, futet gjithanej, kështu që kjo vlen për të dyja palët. Si mos i thuj kot un s'ta bëj halal, thuj sa dush, Zoti ja ka lejuar gjatë, un thuj sa dush s'ta bëj halal në rrejtë. Pse? Sepse uniteti i familjes, ruajtja e familjes, ruajtja e fëmijëve. Dhe largimi i çdo gjëje që mund bëhet sebeb në ftohjen e marrëdhënieve bashkëshortore, sepse ka keq puna sa të fillojë. Në momentin që fillon çarja, vazhdo pastaj. Për këtë arsye Islami i ka kushtuar rëndësi unitetit dashurisë mes bashkëshortëve, duke e toleruar një rast të tillë dhe Allahu e din më së miri.